Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Një javë kalon shpejt dhe ja ku jemi sërish së bashku. Sot në debati javës do diskutojmë për librin, fuqinë e tij. Dhe me kë më mirë se me dy persona që e kanë jo vetëm pasion librin, por edhe profesion. Teuta Dhima dhe Anton Bido. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Në fakt e para ishte fjala, apo jo? Por kur fjala u bë e shkruar, ajo erdhi më cilësisht tek njeriu. Duke na dhënë dhe fuqinë e saj. Dhe le të flasim si fillim për përfitimet që kemi nga libri, sepse duket sikur në vitet e fundit fuqia, hyrja e internetit gjërësisht në jetën tona e ka zbehur fuqinë e librit. Shumë lexues janë larguar. Brezi i ri edhe më shumë, të paktën në dukje. Por ju që jeni në kontakt me librin në mënyrë të vazhdueshme, si e perceptoni këtë raport të individit me librin? Jetojmë në epokën digitale dhe çdo epokë nëpër të cilën ka kaluar njerëzimi, sigurisht që do të lërë ato gjurmët e saj. Dhe epoka digitale ka pasur ndikime për sa i përket postës, për sa i përket muzikës, për sa i përket fotografisë, dhe nuk mund të shpëtonte nga ky lloj ndikimi edhe libri. Por fjala e shkruar, nëse ne do të kthehemi mbrapa në historinë e librit, nuk është i vetmi konkurent formati elektronik që i shfaqet fjalës së shkruar sot. Ndër vite, për të arritur deri ku ai është sot, ka kaluar konkurent formate nga më të ndryshmet. Sumerët e lashtë i kanë dhënë një pozicion të veçantë librit, të cilin ai e ka ruajtur, vazhdon ta ruaj dhe do ta ruaj gjithmonë, që është ruajtës i arritjeve intelektuale dhe teknologjike të njerëzit. Nisemi që nga pllakat e dyllit nëpër të cilat shkruajmë stilos, duke vazhduar pastaj me me pergamenën, më fal, me papirusin, bezën nëpër të cilat shkruaj me fundyll dhe duke përfunduar te pergamena. Por të gjitha këto lloj në thonjza kashillëqesh që janë bërë formateve paraardhëse, nuk është që kanë ndryshuar dhe zëvendësuar njëri tjetrin më njëherë në pak kohë. Edhe pas shpikjes së madhe të Gutenbergut dhe 60 vite pas kësaj shpikjeje, vazhdonin përsëri librat në dorëshkrime. Vetë kuptohet që me mbarimin e shekullit të 15, numri këtyre librave u zvoglua, ishte shumë i pakt. Përsa i përket kësaj lloje konkurrence që themi konkurrencë në thonjza që i bëhet librit në formatin e shkruar, duke qenë se jemi në përditshmërinë tonë në kontakt me lexuesin, më ka interesuar të bëj një lloj pyetësori të vogël, disa lloj anketimesh, drejtuar këto kategorive të ndryshme të lexuesve që vinë në bibliotekë. Kategoritë janë të ndryshme duke nisur nga nxënësit, studentët, intelektualët dhe kategoria të ndryshme ku ne përmbledhim punëtorët, gratë shtëpiake dhe njerëzit të paimpenjuar me një sanat të veçantë. Ndoshta do t'i kthehemi pak më vonë në këtij pyetësori dhe mini studimi, sepse gjetjet e tij do jenë vërtet interesante, por unë do doja të dija raportin që ka individi tashmë me librin, jo thjesht me leximin elektronik, por me librin. Tendenca është më tepër të marrim informacione të shpejta për mes internetit, apo edhe të luajmë. Në këto konkluzione unë do të dilja duke dhënë përgjigjet e anketimeve, sepse shumica e nxënësve kanë dhënë përgjigje, rezultatet e anketimeve është që e përdorin leximin në formatin elektronik për informacion të shpejtë, sepse është faktori kohë ai që ka qenë dhe do të jetë gjithmonë në, më thënë, një avantazh që ka formati elektronik. Vjen më shpesh të lexuesi, më shpejt të lexuesi në kohën kur ai e kërkon atë. Ndërsa për sa i përket leximeve për kënaqësi atyre hedonistike, të gjithë, edhe nxënësit, edhe studentët, edhe kategoria të përgjithshme, një shtëpiake, në qoftë se niset me pushime, vendos në valixhen e tij një libër në format të printuar. Dhe kjo është e padiskutueshme. Ndërsa për sa i përket, të paktën në bazë të atyre studimeve, të përgjigjeve që kanë dhënë dhe mbledhjes së rezultateve të anketave, ndërsa për sa i përket studimeve që i duhen nxënësve për në shkollë, kritika të ndryshme,
të cilat I duhen në një kohë më të shpejt për t'i pasur, I duhen për t'i përvetësuar, për t'i gjetur në ambjente të ndryshme, të I drejtohen në formatit elektronik. E përdorin shumë atë, sidomos studentët, nxënësit dhe studentët. Ndërsa për sa I përket moshës së tretë, për një lexim të detyruar, të diktuar, le të themi nga fusha e studimit, por kur flasim për librin dhe fuqinë e tij, flasim kryesisht për letërsinë. Atë që shumë prej nesh janë larguar, le të themi, për shkak edhe të ritmit shpejt të intensitetit jetës së përditshme. Enton, si e konstaton këtë raport të individit me letërsinë, letërsinë e mirë? Në qofse përqendrojmë të problemin e të raportit me librin ose lidhjes me dijen, po themo, sepse letërsia mund të jetë një nga ato fusha që ne na intereson ose na prek më shumë, po gjithsesi me kjo si thuash rendja mbas të informacionit të shpejt, ka dhe një rrezik sepse ka rrezik që kjo informacion duke qenë I shpejt njëkohësisht do të jetë edhe sipërfaqësor. Domethënë një student apo një nxënës mund të bie shkurt të kërkojë materiale në internet, thjesht duke futur fjalën e kërkimit, mirë po aty ai mund ka do t'i mungojë një filtr i cili t'i thotë cili material mund të jetë me vlerë, cili jo. Dhe gjithsesi nuk ajo shprehja shablone dhe pak si thuash jo profesionale që tani ke gjitha në internet. Nuk I ke gjitha në internet, sepse ti nuk mund të shkarkosh çfarë do materialit të duash në formate të ndryshme nga botues të ndryshëm apo brenda apo jashtë vendit. Ti thjesht mund të gjesh ekstrakt për të regjistruar ose për të marrë një material të plot në PDF prej 10 apo 100 faqe duhet të paguash. Kështu që në këtë kuptim mendoj që nxënës apo studentë, cilët janë arritur me librin, qoftë në shtëpitë e tyre apo gjatë formimit të tyre e kanë pasur vazhdimisht pranë librin, e kanë pasur thuash bashkëpunëtor, ata edhe në vazhdim me gjithë teknologjitë, cilat ne mund t'i përdorim në ndihmë të ti, jo t'i shohim si thua si kundërshtar, atëherë ai fëmijë apo ai student në ambientin ku është rritur e ka pasur të pranishëm librin, ai do vazhdojë si thua me këtë shok, po e themun, të dijes. Ndërsa në rastet kur është dhënë kanë parasysh dhënë shembulli pozitiv, duke nisë nga prindje, pasaj duke kaluar tek shkolla. Më kujtohet fëminia ime ne na organizuan në klasën e 4 apo të 5 në një konkurs për librin dhe mua s'më kanë hequr nga vëmendja ende sot kësaj dite, qoftë leximet që bën, qoftë edhe një praktikë shumë e mirë për t'i afruar fëmijët tek libri dhe me kalimin e kohës këta fëmijë do jenë të prirur për të bërë edhe më të mençur po në fëmirin ton mungon te interneti në fakt çmime që merreshin dhe pastaj ishin nga po motivimi ishte I tillë se sot në interneti prapë mund ta përdorësh në dobi apo ka faqe ku ti mund të porosish libra me çmime të arsyeshme apo kryesisht jashtë vendit është filluar dhe tani në Shqipëri me bukinist.lsh.librit.com e kështu me radhë. Kam fjalën që alternativa ka, megjithatë unë shoh një ndryshim. Por si ti orientojmë lexuesit e tërhequr drejt këtyre alternativave? Ky është një problem dhe veçanërisht shumë prindër e ngrenë si shqetësim që fëmijët e tyre nuk lexojnë, edhe pse shpesh motivohen duke I thënë do shkojmë këtu, do shkojmë atje, do të plotësoj këtë dëshirë, po duhet lexosh këtë. Leximi është kthyer në një vështirësi për një. Unë mendoj që lexuesi e gjen vetë rrugën drejt librit. Dhe ka diçka tjetër që është shumë specifike, sepse të gjithë ankohemi dhe themi duhet të vëmë alarmin se interneti po na largon lexuesin. Interneti po bën këtë. Të kuptohemi. Nëse unë do të isha mësuese, absolutisht nuk do ta kisha problem që një të nesërmen, të më vinin, të më paraqiteshin në një bisedë letrare, dikush, Entoni, për shumë që e ka lexuar zëm një libër kronik në gur online, dhe të uta që e ka lexuar në formatin e printuar. Mua nuk do të më bënte përshtypje, sepse do t'i përgjigjeshin pyetjeve, do t'i ishin aktiv në mësim, por të kemi kujdes kur flasim internet dhe format elektronik, sepse interneti nuk ka vetëm formatin elektronik të librit, i bukun për të lexuar. Ti nëse e merr, i jep një laptop një fëmije,
apo një adoleshenti, ti nuk e kontrollon dot nëse po lexon librin apo po rri sepse interneti sot të ofron edhe shumë platforma si Facebook, Snapchat. Dhe kjo është sfida e kohëve të sotme. Pra nuk po flasim për leximin në një libër të shtypur apo në një format elektronik. Nuk është ky problemi, nuk është për një rivalitet me internetin si botë informacioni, jo letërsie. Sepse kemi pikë së pari në këtë platformë kemi një zhvendosje nga njëri format në tjetrin dhe ajo është një çështje preference, edhe unë lexoj online. Në kuriozitet midis përkthimit të një libri të parë dhe të dytë të një sage, nuk pres derisa të vi dhe e lexoj, nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe. E rëndësishme është të lexojmë, po a lexohet? Dhe do të thosha që edhe formati është çështje për shtatshmërinë. Nëse një fëmijë futet në mëngjes midis ose në darkë, në mbrëmje, në krevat midis dy prindërve që kanë një laptop në dorë, edhe ai nesër do të kërkojë një laptop. Ndërsa nëse një fëmijë merr çdo ditë lindje një dhuratë, një kartolinë të shkruar dhe një libër, normalisht nëse ai nuk do t'i lexojë ndoshta të gjithë librat, por do t'i referohet atyre. Pra, është një çështje për shtatshmëri. Nis nga nukleu i vogël familjar. Pra, është një tradit, e modelit. Po, e modelit. Kjo ka të bëjë shumë, sepse është shumë e lehtë që të gjesh dhe të hedhësh fajin të tjerët. Normalisht, po duke u larguar, sheh në laptop, punon gjatë edhe për shkak të profesionit. Varet nga lloji i leximit, ai është një lloj leximi. Por ama duron libër. Po. Dhe sërish fëmia orientohet nga modeli prindëror drejt laptopit. Ajo pastaj është çështje preference, është e pashmangshme që kush është mësuar që të lexojë, ne nëse shikojmë, nuk e dijen tonë nëse bashkohesh dhe me mua në këtë mendim, për sa i përket në vitet e fundit në bibliotekë lexuesit janë po ajsa ne kur vinë që na thon emrin e kartelës, ne e dim, domethënë, dim cilët janë, i kemi të piketuar ata. Kush është e kush e ka preferencë leximin? Është kjo, domethënë, duhet të ashtu edhe diçka më vjen në mend mjeku neuropsikiatër ose doktor Petrella, i cili thoshte që nëse fëmijën e ushqen me librin që në fillim, neuroni, se e shikonte nga brenda gjëra, thoshte nëse neuron do t'ia kërkoj përgjatë të gjithë kohës librin dhe në këtë mënyrë ju këtë fëmijë do ta keni të fituar. Të fituar. Ose një shembull tjetër që sillte një studiues i huaj që i thoshte për të rritur inteligjencën fëmis, e para do ta afroni me librin, dhe e dyta do t'i mësoni një instrument muzikor. Do të thonë ai bën një lloj lidhje, do të thonë se si truri i fëmijës do fillojë të orientohet dhe ju thash atë shembull më përpara, duke qenë se vërtet ai mund të ishte sistem i centralizuar, ideologjia bënte punën e vet, por duke patur një rrjet të plot bibliotekës, duke pas atë disiplinën që ai që duhet lexuar, natyrisht hiq pjesën e ideologjisë që ishte e pamohshme, por duke qenë pra duke pas një sistematik, dal nga dal edhe dëshira normalisht do të fitohet me kalimin e kohës. Ndërsa kjo që thoni ju është një lloj trinomi, domethënë mes prindit, familjes, domethënë, shkollës apo jo, dhe nga ana tjetër është bota sociale, domethënë bota që e rrethon fëmijën, studentin ose kështu me radhë. Unë kam përshtypjen që një pjesë e mirë, nuk di them e madhe apo e vogël e prindërve, nuk thellohen, po si thua, nuk i bien mbrapa ai sa duhet për ta shprehur me fjalë thjeshta edukimit të fëmijës. Do të thotë nuk është thjesht ajo që sill të ardhurat në shtëpi dhe mbaron aty detyra jote apo jo. Nëse nuk e çon në bibliotekë apo një kënd lërash, domethënë, këtu pastaj detyra jote përgjysmohet. Në fakt qofshë e gabuar, por unë besoj se çdo prind, çdo i rritur e njeh fuqin e librit. Ajo është ndikimi i librit tek fëmijët është i padiskutueshëm. Por afrimi i tij me librin është çështje ku ndërhyjnë shumë faktor, besoj. Dhe kjo ndikon pastaj edhe në qasjen me fëmijët. Këtu është një problem tjetër, se ajo më tep, në qofë se nuk ka këshu, po themi, do jenë bashkëuthar, po themi, libri klasike dhe i elektronik, këtu kemi një kundërvënje mes imazhit edhe fjales. Imazhit ka ardhur, është bërë shumë më i pranishëm, shumë më i fuqishëm, ekran
televiziv, ekran kompjuteri, në internetit është vesh në imagjinata, ekran sepse internet, ekran celular. Që lexojnë kuptohen që në frazat e para kur në një bashkëbisedim. Sepse artikulojnë ndryshe, artikulojnë më bukur. Krijojnë figura, krijojnë personazhe. Frazën, domethënë. Dhe dolëm pak në atë që unë preka në fillim, në përfitimet që kemi nga të lexuarit e librave. Cilat mendoni se janë kryesoret dhe ku mund të ndalojmë? Ato janë... Edhe për të nxitur ndoshta teleshikuesit, ata që po na ndjekin, për t'i vënë më shumë në... për t'i angazhuar më shumë fëmijët e tyre, por edhe veten, pasi ne të gjithë përfitojmë nga libri, që në momentin që nisim të lexojmë e deri në momentet e fundit të jetës, libri duhet të jetë një bashkullëdhëtar i cili s'duhet na lërë kurrë, por shpesh e lëm dhe nuk na lë. Normalisht të mira që vijnë nga libri janë të shumta, janë të panumërta. Dhe jo se flasim ne sot si specialist libri dhe na interesojnë të bëjmë një lloj promovimi të tij, absolutisht jo. Të mirat nisin pikë së pari në komunikim. Nëse ti ke përballë në komunikim dikë që lexon, e vëre edhe me nxënësit. E pyet për shkakun, a të pëlqeu ky libër? Një libër i bukur, thotë. Një libër dhe e mbyll atje, ndërsa dikush që është më i stërvitur, me ka lexuar më shumë, fillon dhe flet për personazhin, fillon dhe flet në atë për atë në cilën ka gabuar autori ose si mund ta sillte, të rrëfente ndryshe. Dhe kjo tregon që ai ka fituar një lloj eksperiencë, mënyrën e të parë dhe të menaxhimit të situatave. To situata të cilat ai mund t'i ndeshë edhe në jetën e përditshme, sepse subjektet e librave nuk është se largohen, më thon idealizohen, por më thon ajo kanë një bosht kan real. Një bosht real dhe aty domethën përveç se përfitimeve që mund të ketë në komunikim, mund të di edhe si të menaxhojë dhe situata, si të sillet me shokun, si të drejtë edhe të menduarit kritik që shpesh mungon në sistemin tonë. Situata të zgjidhe situata të ndryshme të vështira, të cilat mund të jenë në personazhe, personazhet vet mund të ndodhen në këto situata kyçe dhe këto situata mund t'i paraqiten nesër në të njëjtën nesër me atij, jo se ai do të ndjekë, sepse shpesh herë librat nuk jo cilin jo shembuj gjithmonë pozitiv. Prandaj ata heronjt negativ le të themi. Nuk themi që të, por gjithsesi domethënë bëj një lloj para përgatitje, një lloj kursi, janë më të zhdërvjellët fëmijët që lexojnë, janë më të shoqërueshëm nëse sheh, domethënë krijojnë ura komunikimi jo vetëm midis tyre, por edhe me të rriturit, në mënyrën se si të drejtohen, se si flasin. Plus që me fantazi krijojnë figura, shkojnë nga më të ndryshmet janë të mirat e librit, por mos thëmë pasaj që duke mbajtur librin pran, kanë edhe të mirat e tjera, sepse normalisht ata që mbajnë librin pran, jo të, mos të absolutizojmë, po janë nxënësit më të mirë, studentët më të mirë, janë ata që nuk e heqin librin nga dora, janë intelektualet e arshëm, më të përgatitur që do t'i shërbejnë kësaj shoqërie. Do t'i shtoje të tjera përfitime në tonë këtyre? Kjo më kujton një shprehje të Umberto Eco, se cili thotë që ai që ka lexuar një apo më shumë libra ka jetuar një ose më shumë jetë nga jeta reale, sepse krijojnë botë të reja. Krijojnë një botë, krijojnë një botë të re. Një botë e re. Më kujtohet edhe një vëllim im poetik, Botë e reja titullohet. Me disë s'është tamam kjo që po flasim, po nga ana tjetër unë do të përveç dijes, e cila përveç letërsisë, domethënë, dia, nëse do ta shoqëroj gjatë gjithë kohës, e para që kohën e ka të përfituar, se nuk është kohë e çuar dëm, domethënë nuk është kohë e shkuar kafeneve, pinkave apo ku diun lëre të fatit, por do të rrisë inteligjencën, po edhe në jetë do të nxjerrë më të përgatitur, jo në kuptimin nuk të rrit dhe dijen, edhe letërsia. Edhe letërsia ka rrit, po sigurisht se krijon mund të duhet të njohim më shumë. E ke gjithmonë një shok dhe nuk ke nevojë për është miku më i mirë sonin kur ishim ne. Nuk ndihesh asnjëherë vetëm. Thoshin, ndërsa ky tek fëmijët edhe do fillon dhe do rriten dhe duke marrë ato si thua dijet që ka libri, nga ana tjetër
edhe moralisht do fillon edhe ka një përmirësim, ka një përsosje fëmijë. Sepse ne nuk shohim, nëse shohim rastet e kriminalitetit apo jo, ne nuk na rezultojnë aty njerëz që kanë lexuar gjithë kohës apo. Edhe kur fëmijët tërhiqen pas atyre që i quajnë heronj negativ, sepse shpesh tërhiqen nga personazhet negative që i konsiderojnë heronj, sërish arrin që të vlerësojnë, të bëjnë gjykimet e tyre. Bëhet një lloj katarsisi, domethënë, në kuptimin që edhe libri mund të mësojë se cila është e mirë dhe cila është e keqja dhe se nga duhet që ti të anosh. Në kuptim edhe personalitetin ja formon më mirë. Edhe si thua se e tregon që mes heroit në thonjza pozitiv dhe negativ ti duhet të nxjellësh pozitivin dhe të nxjellësh mesazhin që duhet. Nga ana tjetër edhe koha shfrytëzohet në mënyrë më produktive apo jo. Pastaj në fund-fundit dhe jeta nuk ka vetëm njerëz pozitiv dhe njerëz negativ. Po sigurisht janë ato ngjyresat, domethënë se si që është përja dhe engjëll dhe djalli janë brenda të i gjalli. Dhe me thënë njerëzit janë të tipe të ndryshme. Ka një prirje, duke u këty të pytja e parë, nga këto studimet ose angetimet që janë bërë në Shtetet Bashkuara, që ka një rritje të lehtë të tirazheve të librit në letër, shka të regon që dhe me thënë ka moda, dyndja, si tuash vjene dhe paksohet, të është informacionit për mes internetit apo ledzimeve aty, sepse është një mod e cila, jo se do kaloj, po me kalim në kohës, është i puna portaleve, që ato me kalim në kohës fillojnë të humbasin, kanë filluar të humbasin disi teren. Dhe që është e cilësie, por edhe efektin negativ që shpesh ka ekrane. Pa dyshim dëmi që mund të sjellë, si dëmi që ishim tek fëmijë, dëmi thënë, qoftë dëmi që mund të sjellë tek sytë. Pastaj ka dhe një problem tjetër që kompjuteri është, si themi, është i cënushëm, vjen një moment që do të mbyllë ciklin e vetë brenda 5 apo 6 vjetë, si shtonë specialistët. Nëse një libër, ne kemi, jeton qëtë. Kemi edhe 12 shekuj për para. Nuk në brektis kur dhe të rëzhgohet në këtë kuptim. Në një panajër libri isha prezent në një, nuk e di nëse të kujtohet e në tonë, në një konferencë dhe profesor Artan Fuga u shpre përsa i përket një të mete që ka libri në formatin elektronik, sepse nëse autorit në një të nesëme do t'i duhet të përsos faqen e ti, a i do të përbalet me algoritme dhe shumë gjërat të tjera. Dhe fjallët kyqe të përdorura, do t'ken ndikimin e tyre dhe nuk do t'jeta që letë. Më bëri përshtypje ky lloj konstatimi i ti, dhe hudri një tjetër botues, del në konkluzioni që të rinjtë shqiptarë, adoleshentët shqiptarë, fëmijët shqiptarë, para se të kalojnë në formatin elektronik, duhet të mësojnë të blejnë një libër, të marrë një libër, të shpletojnë një libër, të fillojnë dhe të qojnë atë deri në fund. Për para se të pretendohet, sepse ne kemi diçka ndodhë që vjetë re shumë në Shqipëri, marrim format më të mira të botës, të fqinësis, më të përparuara dhe kërkojmë që ti adaptojmë, ti përshtasim në Shqipëri. Por është diçka që edhe përshtatja duhet bërë si pas kushteve në cilat ndodhesh. Nuk mund të vendosësht dhe të braktisësht me njëherë ti formatin e shkruar, klasik, dhe të adoptosh atë elektronik. Ne e vëmë redhe në punën tonë të përdiqme. Ne për shtëmbull jemi pjesë të bibliotekës virtuale, kobis.al, ku bëjmë pjesë 29 bibliotekat të Shqipërisë. Dhe ndër të tjera, në faqen tonë zyrtare, lexuesi mund të informohet për pasurinë tonë bibliotekare. Vjen dhe thot, ju e keni këtë libër, ju lutem mashërbeni, kërkon si pas fjalbe kyqe dhe fushave të kërkimit. Por mund të ndodhi, dhe nuk është se ndodhë pak në vëndin ton, jo vetëm në institucionin ton, që ikin dritat. Dhe ti nuk i ke, nuk një mënyrë kërkimi për të gjetur informacionin nuk e ke. Pra ndaj përthem që të dy formatet, ne nuk kemi akoma kushtet për të dominuar njëri apo tjetri. Duhet të bashkjetojnë dhe për shumë kohë, për të përsosur njëri tjetrin dhe për të integruar me njëri tjetrin në momentet të caktura për të shërbyer njëri tjetrit. A është e ardhme bibliotekave dhe në Shqipëri drejt leximit elektronik? Do me thënë, flitet për këtë? Është herët për të... është herët për të folur, sepse biblioteka tonë kanë probleme... Po, kur flasim dhe për anët negative, le themi, të leximit elektronik dhe për parësis që ka leximi
i shtypur. Në shtyp besoj se të gjithë tendenca është për t'ju kthyer këtij leximi apo jo. Po thamë të që mund tjetë, aparat mund tjetë i cënushëm, dhe më thënë, mm-hmm. Kindle i që ti më vërtet mund të shkarkosh deri në 200 apo më shumë libra, po është diçka që ka një cikël jetë të mbyllur, apo jo, e para. Edhe gjithashtu duhet bërë kujdes që mos kalohen oraret caktuara, sepse mund të sjellin dëm në sytë, mund të krijojë një lloj varësie, sidomos tek fëmijët. Pastaj duhet kemi parasysh që në biblioteka ka një koncept që quhet në frëngjishtë e po legal, po si thua, po themi, kujtesa e botës vjen nëpërmjet librit të shkruar, apo jo? Madje dikush ka thënë edhe se fama më e madhe e një kombi varet nga shkrimtarët e tij. Patjetër. Sepse një komb ka shumë njerëz të famshëm këngëtar. Është edhe çështje besueshmërie, rikthehem tek ajo që tha Antoni. Shkrimtarët e bëjnë të pavdekshëm një komb. Përmes do të sjellë edhe një shembull tjetër, Val. Nuk e di, e ke parasysh kur paraqitesh dhe ke një punim, një kumtes, punim, konference që vendos të dhënat bibliografike në fund, ka kur vendos HTP, do me thënë linket që ti ke klikuar, në klapa duhet shënuar parë për herë të fundit në datë kaq, ndërsa për librin këtë nuk e shkruan. Jep vetëm të dhënat, shpit botuese, faqen, do me thënë, dhe shkalla e besueshmërisë, pa pasur gjë për thënë, shumë e lartë dhe ka një besueshmëri. Është më tepër që është fatale, më qenë se e ceke këtë kur sheh që i referohen Wikipedia. Më ka ndodhur, po, më ka ndodhur që kam klikuar për kuriozitet në klik në atë ndryshueshme nga cilindro prej nesh. Dhe e kam gjetur që nuk është i disponueshëm për momentin, domethënë nuk mund të hapet. Dhe kishte shkruar që është parë për herë të fundit në datë që ishte një datë koherente shumë e afërt. Unë e kërkova për kuriozitetin tim për të parë, domethënë, dhe nuk më hapi. Ndërsa librin mund të gjej fare kollaj dhe t'i drejtohem, ta shikoj, ta përdore dhe unë, pse jo, dhe t'i informohem për sa i përket. Pastaj në këtë epokën digitale, libri është kthyer në burim parësor për studiuesit, edhe pse mbetet dytësor. Faktikisht, si duket, ka përveç ritmit të jetës, është edhe, si thua, prodhimtaria e lartë e këtyre mjeteve elektronike, cilat shpërndahen të gjithë i drejtohen në motorëve të kërkimit. Më shpejt motorëve të kërkimit, mirë po nëse ti do të bësh diçka serioze, nuk mund të për çdo rast të drejtohesh Wikipedias apo Wikiwend, janë disa ashtu, sepse janë copëza enciklopedisë që bëhen pak nga të gjithë, por kjo normalisht që ul cilësinë. Pa diskutim. Nëse jemi një grup njerëzish me formime të ndryshme, nuk mund të formojmë, as mund të shkruajmë një enciklopedi. Apo jo. Do t'i drejtosin enciklopedive të botuara nga institucione. Të kërkoj ndjes. Në një nga mediat serioze të kombëtare të vendit ton, pak ditë më parë, pas vdekjes artistit të madh të humorit shqiptar Fadil Hasa, brenda të njëjtit lajm për të, thuaj që ulin në Kruaj dhe më poshtë ulin në Durrës. Ka dhe sepse po të kërkosh, janë të dyja këto informacione dhe personi që i ka përpunuar, dalin prapë te besueshmëria që tha Antoni në fillim. Besueshmëria, sepse mungon një filtr i, domethënë, filtr serioz dhe filtr profesional. Sigurisht ka pasaj faqe që janë të institucioneve kërkimore ose shqipi botuese të tjerë me radhë serioze, cilat janë të besueshme. Nësa këtu pasaj këto punët që bëhen nga pak nga të gjithë, dihet që Në fakt kjo çështje e filtrit është problematik më vetë edhe për librin. Nuk është sapo ndërhyjë, po. Debat më vete, sepse mungon kritika e mirëfillt letrare dhe lexuesi ndjehet i çorientuar përballë një morie të shumtë botimesh. Nuk është vetëm çështja e mungesës së kritikës letrare, sepse nuk është se nuk ka kritik letrar, por është unë nuk jam, nuk është aty ku duhet, por ama unë nuk jam me mendimin që të privojmë Valin, Antonin, nga të shkruarit, por jo tani o burra të gjithë të marrin dhe të shkruajmë një. Janë bërë të gjithë autorë shkrimtarë. Mbaj mend në kohën pa dashur të ngrë paralele me kritikët e shtëpisë botuese në Infrashëri, nuk dua të ngre paralele të tilla, se pastaj futemi edhe në të tjera. Por mendoj që duhet të ketë, atëherë nuk guxohet të nxirje, më thonë, një libër tidhet me ke edhe faqet e ndreqjeve të gabimeve në fund, po të shohësh librat e vjetër, ndërsa këtu, më thonë, ketë bësh herë na bie në dorë,
madje kemi edhe si bisedë me Antonin këtë kur konsultohemi, shikoj Toni sa gabime, shikoj, do të thonë si kanë kaluar. Janë disa libra që janë gabime ortografike, sepse redaktim i lejon gabimet duke menduar që po ruhet originaliteti i autorit. Autori nuk ka dashur që redaktori punoj shumë me libra. Ajo është punë korrektorit, pastaj është tjetër gjë. Gabimet ortografike, shumë autor kanë përshtypjen që nuk marrin fare korrektor. Po, kemi nga ato autor që thonë jam me dy fakultete dhe pse duhet të marrë, sepse unë me kuriozitetin tim kam pyetur kushta ka redaktuar librin dhe përgjigje ka thonë unë jam me dy fakultete, pse duhet të marrë një redaktor. Në një libër botuar së fundi s'po përmendim. Duket sikur është një profesion në zhdukja i korrektorit për fatkeq. Ishte shkruar. Po që ju mbet shumë pikë, domethënë. Ju mbet shumë pikë librit. Unë personalisht, që në faqet e para, në rast se një libër ka shumë gabime ortografike, nuk e lexoj. Është qasja e parë që ke, kopertina, mënyra e faqosjes, domethënë çfarë si e sjell, domethënë si është bërë. Edhe me studentët e mi e them shpesh. Impakti i parë që ka lexuesi me të njëjtën rëndësi. Dhe aty varet, siç e kemi, domethënë të sjell një paralelizëm, shikon një zonjë të këndshme dhe të grish që të bisedosh me të afrohesh, të flasësh, kështu mendoj edhe me librin, nëse e sheh që ka edhe që në kopertinë, sepse edhe kopertina krasimore nuk e kam bërë kurrë. Jo, edhe kopertina val librin. Val unë doja të thoja sepse nuk e di ndoshta në femrat e kemi Antoni, ndoshta nuk e ka në femrat e kemi një çik më shumë këtë anën estetike. Ndoshta unë nuk jam shumë e dhënë pas lukut. Kur marr librat për shkak që vin në sektor, edhe në sektorin shqip edhe në albanologji, unë preferoj që të jenë sepse kopertinat, më thënë përbërja e librit, qepja e tyre, ngjitja, lë shumë për të dëshëruar. Më thënë preferoj që të blej një libër që të blej, jo të blej, po të porosis, domethënë në bazë të buxhetit që i ofrohet bibliotekës, një libër në më pak kopje, por që të ketë një kopertinë të qëndrueshme, sepse ai libër do të shfletohet nga shumë lexues. Nësa kopertinat e sot me lëm për të dëshëruar, sidomos ato të Daniel Steele, Joanna Lindsay, është një lloj kartoni. Megjithatë janë disa shpjegotuese të domethënë që u bën të vjetra tashmë me përvojën në Shqipëri që sjellin botime, po, botime serioze. Që ndryshme, po më vjen në mendër në mendje në ufri omska kështu më radh. Kanë domethënë ose pegi nga këto materia Duda e tjerë etj. Pa qëndruar te kopertina, kjo është çështje botuesve edhe zgjedhjes së blersit në fund të fundit që do një libër që në fund të fundit edhe ta kaloj te brezat që do të vinë. Po normalisht, kjo është ndryshmëri fort. Mira që trashëgohen nga brezi në brez. Por qëndrojmë tek libri, tek përmbajtja. Përmendët Daniel Steele, ka dhe autor të tjerë që preferohen veçanërisht gjatë verës, apo jo? Val, jo më larkë se sa dy ditë më parë isha në shërbim pas dite dhe vjen një djalë dhe thotë, të lutem dua një libër vere. Po, është kthyer në edhe Antonit edhe i thash si, jo, mua më pëlqeu emri që i vuri. Këto fjalë që kishte krijuar djali. Ilës Luan ndryshe dhe libra limonat, që Vera i përballon me sukses. Po kërkoja, domethënë të, po jo tha një, unë tha tani tha jam çliruar nga të gjithë leximet e detyruara, duke që ishte student, kishte punuar, kishte më thënë detyrimet e ti për shkollën e tjera, dhe dua një histori dashurie, dua një libër limonat, dua ndihem i qetë, dhe këtë lloj gjendje duhet ta gjej edhe tek një libër. Nuk mund të lexosh Sartrin apo Camus-n, Kafka-n në verë, kanë përshtypje. Kjo është e vërtetë. Do të lexosh. Jo, po flasim për lexim. Varion, sepse po të thjesht ashtu do dilni në konkluzion. Nuk po flasim për leximin e detyruar në këtë debat sot. Dhe ngrihet pyetja, a kanë stin leximet? Mund të themi për leximet të verës. Shumë lexues shprehin që kemi më pak kohë në lidhje në krahasim me dimrin, sepse dalim më shumë, kemi më shumë impenjime, ka edhe më shumë jashtë. Po, ka edhe mënyra të tjera për t'u argëtuar, dalin, lëvizin, shëtisin. Nuk është se, më thënë, erdhi vera dhe lexohet më shumë. Por them që priren në mënyrë të veçantë drejt këtyre librave disi limonat, histori veroz, libra më të lehtë. Librave më të lehtë. Mos kërkojnë shumë impenjim për tu. Po, pak më parë, pak më sipër përmendëm edhe ato libra që lexohen edhe në çadrën e dashit. Pak më parë përmendëm për sa i përket lexuesve që vinë në bibliotekë dhe janë pothuajse ne tani kemi krijuar edhe një lloj familiariteti me ta, sepse dim, domethënë, dhe çfarë kur çfarë preferojnë, çfarë
Njëkohësisht edhe kur marrim që bën porosinë e librave me klasifikatorin Alketa Psatha, unë personalisht Antoni bëjmë edhe konsulta, marrim edhe mendimet e tyre, gjithmonë me atë dëshirën e mirë për të sjellë lexuesit librin e fundit. Pse jo edhe të edukojmë disi në thonjë dhe shijen estetike, shijen për të lexuar. Patjetër. Sepse vlerat mbetet vlera me të vërtet që të lexuarit është si ushqimi secili ka shijen e vet në të ngrënë, të ushqyer. Por ama ato ushqime që të bëjnë mirë janë ato të shëndetshmet dhe nuk e luan topit, ti pastaj mund të devijosh, mund të hash të duash. Dhe këtë lloj paralele po ngrohet edhe për leximin, vlerat mbeten vlera. Pastaj çdo njeri sipas gustove të tij mund të shkojë të zgjedh. Unë do të përmendja këtu për sa i përket lexuesve në bibliotekë leximeve, po të rriqet shumë dhe është pritur mirë letërsia greke. Përmend këtu autoren Lena Manda, e cila në bibliotekë normalisht gjenden tani, janë të shqipëruar tre titujt e saj, që është Dashuri që lak si shi, Pesë motra dhe Shtëpia buz lumit dhe një tjetër i ri që sapo është futur që nuk më kujtohet emri i tij. Është pritur shumë mirë Kazanzakis me romanin e tij Tundimi i fundit, ku është një interpretim laik i Ungjillit, ai është tepër i kërkuar nga lexuesi. Dhe sipas asaj logjike nuk duhet lexuar më verë, po s'është e thënë. Jo, është shumë i lexuar, madje më thon në shërbimin e pasdites që kisha, është shumë specifike. Si që është krijuar dhe një ide se biblioteka tashmë frekuentohet më shumë nga studentët, nxënësit e detyruar për shkak të leximeve. Jo, ata që lexojnë më shumë janë mosha e tyre. Pensionistët, edhe pensionistët. Janë ata që kanë pas vazhdimisht librin afër dhe vazhdojnë. Edhe letërsia turke është shumë e preferuar, do të përmendja këtu Kras Orhan Pamukut që njihet tani më me Kështjellën e Bardh, Shtëpinë e Heshtjes, Unë jam me Kuqja, dhe Flok Kuqja librin më të fundit, unë do të përmendja edhe Elif Shafaku. Është një shkrimtare që ka ndikuar, le të themi, shfaqja e telenovelave turke në jo, nuk ka lidhje me telenovelat Shafak. Jo, nuk ka lidhje fare. A shkojnë të Universitetin Turk? Po, jo, me që Rafi, jo, nuk është. Unë i kam lexuar librat e Elif Shafak që janë në bibliotekë. Ajo është për t'u admiruar, si është rritur në Francë, ka kaluar rinin e saj në Francë, për t'u admiruar për mënyrën e përshkrimit, rolit që i jep femrës, nuk ka të bëj fare me këtë. Do thosha që ka një parafori me këto ngjarje të telenovelash, por është në letërsinë amerikane dhe mos gaboj është Season, është saga e princeshave, ku flitet për trajtimet që i bëhen grave arabe, është një sagë e tërë deri tani. Por edhe Orhan Pamuk sjell pak a shumë një atmosferë. Ndërkohë që dolëm në një le të themi pikë tjetër të debatit mbi librin. Letërsia dhe televizioni. Shumë libra të klasikëve, të mirënjohur janë ekranizuar. Si e keni gjetur veten në përballje me to? Ka tashti Hollywoodi kryesisht, domethënë kam parë së fundi ekranizimin e Ana Kareninës për shembull. Edhe ishte një ekranizim dinjitos. Sigurisht dinë ato diferencat që ka mes librit edhe filmit, dhe që rrallë hera arrin filmin, domethënë me gjithë sërëllimet e veta dhe me gjithë përparësit që ka marë, sidomos të prodhimet e arrira, po themi qoftë europiane, qoftë hollywoodiane. Por në shumicën e rasteve ti mund të kënaqesh nga libri, po këtu nga filmi, falni. Por shpeshherë ka dhe devianca, të cilat janë të detyrueshme, sepse ti duhet të futesh një histori, domethënë, në cila mund të zgjasim me vite ose që shkrimtari e ka trajtuar në 400 faqe apo në 2-3 vëllime, duhet ti përmbledhësh një orë gjysmë apo sa mund të jetë. Pse subjekti është një përmbledhje, por domethënë kjo ngjeshja që arrit që të bëhet tek arti filmik, sigurisht që jep më pak dorë shkrimtarëve. Ndërsa diçka tjetër i arrit dy raste të përmendja që më janë parafruar librat me filmat. Se mos më zë titullin tim. Ka qenë Orët e Michael Cunningham të
romancier amerikan, edhe me pashtu The Hours, orët në interpretimin e tre aktorëve të shquar, atë më Nicole Kidman, Julianne Moore dhe Susan Sarandon, pashtu edhe lezimtari që aty mund të vëmë barazimin përsa i përket një realizimi i jashtëzakonshëm midis librit edhe unë personalisht jam zhgënjur nga çdo ekranizim i librave dhe aty është ka rase përjashtimesh edhe suite franceze e Irene Nemirovskit edhe ajo është gjë e arritur. Do të thonë i kam parë, nuk e di, ka qenë një lloj më ka qëlluar, dhe me thënë, nuk është se është, ka ndodhur, është një loj koecidence që gjithmonë i kam parë, dhe me thënë, sepse ndodhë në njërë që shikon filmi dhe nuk e ledzuar librin. Nësa unë i kam... Kjo është gjë tjetër, jo, por kur ledzuar librin, fillimisht dhe pastaj... Por, ka realizime goxha, si do më suite franceze është... Ka përcuj filmi librin në kineman shqiptare, parullat e Gjergj Gjovani është bazuar të një tregim, po themi, nën mesataren i Aliçkajt, po ai filmi është i realizuar, nga ta filmat, nga të pak filma që qëndrojnë në basë në 90-të. Ka kapur fuqishëm në tekstin. Në tekstin, që nuk duhet mohuar që filmi ka magjinë e tij. Situatat e rendin më shumë të lënë, do më thënë, vitet e tëra, mund t'i shprehesh për shumë këthejmë të leximtari, vetëm mënyra e veshjes dhe e zhveshjes e personajit kryesor, do më thënë, një veshje e zhveshje e thjesht kura po këthejnë nga puna, kaloj në liber shpjegohet me faqe e faqe e faqe të tëra. Duke i lënë të shumë imaginatë, ose në? Po, sigurisht. E krami të shvesh nga imaginatë. Gjizori të da fusin kvadrat, nuk ka që bëndë. Po, imaginata në liber është, nuk e di. Po, sigurisht. Po, është tjetër gjë, normalisht, ka tjetër shiet. Ndo shta morja detajeve, i lë vënd fantazis personalet gjithse cilit për t'imaginuar personajin edhe me një libër mund edhe të ndalosh edhe të shiosh e ke prasu se ka ledzo një kapitull që t'ka pëlqyer dhe shion prieton me atë mundjen të ndërsa filmin je mund edhe të ndalosh po të shtyn ajo të qëllon që ti të dashurohesh me një personajsh dhe kure shetë të ekranizuar ke një shgënjim nuk është në prinshmërit e tua pikërisht e se ti e ke ndërtuar atë profil shumë interesant po, janë thuet e nga profitimet që kemi nga libri është edhe reduktimi i stresit por edhe një gjumë i mirë sa besonit e kjo? Unë personalisht, sepse u bëm unë, po normalisht një tupon nuk soli një eksperiencë personale, nuk mund të... Personalisht nuk fledot pa lexuar, dhe në formatin e shkruar, sepse kam dalë në konkluzionin që kur konsultoj formatin elektronik para fjetjes, jam e detyruar shpesher të bëj, ose kam shqetësime... Bëj një gjumë ndryqimi ekranit të ndërsa përsa i përket librit nuk fledot nëse nuk ledzoj nështë a kjo është diçka është një zakoni vjetër i fëmiris që unë e kam dhe vazhdoj të kemë përsëri po mendoj që ka një efekt pozitiv të nështë a kur ledzon një historit bukur fled dhe vazhdojnë e ke lënë deri diku dhe ndoshta ëndërron diçka, ëndërron fundin apo vazhdimsin, të çondrit një gjumë më të këndshëm. Enton, ti përveç se je specialist i bibliotekës, i librit, je dhe autor, para gjumit shkruan apo lexon? Kjo puna e gjumit më është prishur një 3 muaj rreth kur shkruaj një roman edhe e kam bërë me hope sepse më situash më kishte kapur libri nga flokët. Aty kishe të drejt se po shkruaj e për një figur. Vështon të keni flokë, shtu që... Aty kishe të drejt, a unë të qëtësin. Ndërsa në periuda më normale, pastaj nuk është se kam orare fikse, dhe më nuk është se duhet pa tjetë të ledzoj diçka para se të fletë. Më është, nga që është puna në përdishme, plus edhe në bazdite është nga rkuar qëfë me leximin, shkrimin apo përkthimin, është një kohë, dhe më thënë, që nuk para i shkel orët e natës, edhe student rallë i kam shkel orët, dhe më thënë. Kam disa orare fikse cilat i respektoja dhe vazhdoj të i respektoj. Por që, normalisht, dërsa ti e përqendruar duke lexuar diçka, ai stresi i të përdiqme së do bjerë për arsyen e thjeshtë se ti
je përqendruar te kjo bota paralele dhe nuk je akoma me mendjen e fiksuar tek problemet e ditës, tek bota reale, po themi. Kështu që mendoj se kjo duhet të jetë arsyeja që stresi bie në raport me atë që lexon, në raport atë që lexon më pak apo që nuk lexon fare. Valun do të shtoja edhe diçka tjetër që shumë e lehtë të vish kesh një letër përpara dhe t'ia për statistika, thua se është rritur, është ulur numri lexuesve, ka, s'ka, të ndërtohet ca grafik në filan vit, në filan vit. Do të jemi koshent që të gjithëve në ndodh që kemi momente që na pëlqen të lexojmë më shumë sesa edhe momente të tjera ku preferojmë që të lexojmë disi më pak dhe të shikojmë një film të bukur. Kështu që problemi nuk është për të shqetësuar për këto oscilacionet e vogla, për ulje ngritjet. Problemi është që lexuesi ta gjej vetë rrugën drejt leximit, të vijë të jetë i ndërgjeshëm për atë që lexon. Është më i lirë se të parë të një filmin kinema. Jam shumë ndjej kënaqësi kur shikoj një lexues që thot unë dua të lexoj të ti ofron një libër, thot jo nuk më pëlqen, thot se unë para pëlqen një lloj tjetër letërsie. Ai di ku gjen veten e vet, domethënë është provuar, ka provuar disa lloj. Shihet dhe ngjyrat nuk janë. Po, është normal ashtu siç thuhet që çdo lexues ka librin e tij dhe çdo libër ka një lexues. Pa diskutim. Si është raporti i të lexuarit klasikëve, le të themi? Po, klasikët në radhë parë janë për programet shkollore apo ato akademike, domethënë. Dhe megjithatë nuk besoj se ata që studenta apo nxënës që lexojnë dalin zgënjur, po gjithsesi duke qenë ajo prirja e të riut apo e adoleshentit për të zgjedhur atë prirjen e kohës, kahjen, domethënë, bashkohore, do të shkonte më shpejt, po themi, nga autorët e sotëm sesa nga ata të dikurshëm, thonë. Sepse është edhe koha që tham më parë, domethënë, po ti vesh katër vëllimet e luftës dhe paqes, gjithsesi do tutet diçka, do nga mëria e personazheve, nga, por gjithsesi nuk është se janë siç kanë qenë, domethënë, si lexoheshin, siç lexoheshin dikur, vetëm se do të bërt ky dallimin që përpara 90-s flas për kushtet e Shqipërisë, ti kishe vetëm këta dhe shekullin e 20 po thuajse nuk e kishe. Ose kishe me pikator në Jack London, në tregime të Hemingway ose ku ta diun. Ndërsa sot është kjo dinamika e pluralizmit, po themi, është e tillë që mund të kesh të gjithë autorët. Dhe kjo është shumë më pozitive, sepse censura aty atëherë kishte hequr disa korifej që i zbuluan vetëm mbas 90-s, duke filluar nga Kafka, Sartre, Joyce etj. Se janë shumë. Por klasikët mbeten klasikët, ato që përmendëm ne, përmendam më përpara filmi është Barazuta Anna Karenina apo kemi lloj-lloj risjellje si për shembull Konti Monte Cristo apo jo, i kthyer gjithashtu në film. Dhe po të nëse ti i orienton lexuesit drejt tyre, jo drejt gjithëve, se është edhe çështje shijes, na mos i pëlqej. Sa të prirur janë lexuesit për të ndjekur këshillën tuaj? Jo, ka shumë, që thënë, ju lutem në... Në që se ka kryu një loj besimi ajt tek bibliotekisti, dhe më thënë, e ndjek. Normalisht ngrihet një loj raporti. Dhe më thënë, të shkojnë, dhe më thënë, të adgjojnë fjallën në kuptimi që shkojnë dhe të një loj orientimi. Pa të në që se në shkojnë tek orientimi jytë, unë për shumë shpesh i them që lëre x autor limonade shif tjetër, ose merit të dy dhe shif, dhe më thënë, kush do të reqi më shumë. Por përgjithsisht do të thonë na e vënë fjalën ndoshta nga që kemi krijuar dhe një lloj përvoje aty dhe një lloj besueshmërie. Po sigurisht në fund fundit është lexuesi që duhet që do të vendos dhe ti ai ja parashtron atë në formën e një propozimi, në formën e një këshille. Nuk është se mund ti detyrosh domethënë që të nuk mund ti punosh ndoshta shijen tënde, por atë që është më me cilësisht ose artistikisht më e lartë mund t'ja rekomandosh ndër diçka që mund të jetë kalimtare, limonadë apo bulevardeske siç i dhe mund të lër pak këtu. Si është raporti mes librit të huaj dhe librit të autorëve shqiptar në tërësi? Sigurisht i lexohet ai libri përkthyer. Libri përkthyer është ja më shumë lexues. Më shumë. Do të thon po ti shohësh nëse thon kërkojnë rekomandime dhe pas pyetjes së tyre, domethënë, a mund të na rekomandosh një libër? Pyetja ishte dëshiron letërsi shqiptare apo të përkthyer?
shumica e lexuesve rendin tek letërsia e huaj. Është edhe çështje sasiore, sepse po, por në përgjithësi, domethënë nuk është të gjithë botën, kuptoj. Po edhe hyrjet, prurjet në titujt e letërsisë janë në raport me letërsia shqipe ka filluar të sjellë autor serioz, domethënë. Për shembull, Libri i fundit që kam lexuar unë nga Fuga dhe që kam rekomanduar është Guri i Varrit i Arfej. Jo nga Fuga, nga Tufa, më falë, Nese. Ne bëjmë një Fuga me letërsinë, sikur nuk kanë shumë qasje. Ka shkuar Fuga një më madhë. Por ka vë shkrimtarë të mirë, është Bashkim Shehu, Besnik Mustafaj, Lëgle Shanaku në poezi. Në poezi. Mira Meksi, Lindita Arapi. Ka Marian Leka, po ashtu. Makimi, Princeshave të tjerë. Lecën dursan këtë poezi? Kuptojt, lecëzueset, nuk mund të përgjithësojmë. Pak në raporte më të... Ato që poezia mbetet elitare. Normalisht, kryesisht shkrimtarët dhe poetët dursak. Ato janë të interesuar, është edhe çështje kurioziteti, për shembull, librat e njëri tjetrit, sepse shkrimtarët dursak normalisht dorëzojnë titujt e tyre në bibliotekë, adhurojnë bibliotekës. Dhe për shembullin tonë nuk ka që në një përurim ose do të njohë librin e X. Dhe vjen, kërkon, për shembull poezin, kanë atë kuriozitetin për të farë, jo vetëm kuriozitete, se pasaj unë do të... Kjo është shumë e mirë, sepse në fakt në ka rastisur që të shkojmë në për promovime librash dhe qohen, flasin për një libër të palexuar. Jo, normalisht. Dhe kjo ndodh shumë shpesh. Unë do ta lexoj, por kjo është një lloj mungese informacioni që për mua duhet Po pse duhet të flasësh për një libër që nuk e ke lexuar? Mua më ka ndodhur që më kanë vënë përpara një presioni të tillë, nuk e kisha lexuar librin sepse unë u lajmërova shumë vonë për të dhe ndoshta nuk ishte përgjigja më e duhur që unë kam dhënë ose duhet të jepja, po thash që në librin para ardhës më keni pëlqyer shumë. E kupton? Këtë nuk e kam lexuar. Nëse doni që të flas për atë libër, unë ju flas dhe çfarë më ka lënë mbresa, po mendoj që është ndodh shumë shpesh. Ky është seriozitet, domethënë ajo si thua ngurtësia e tij. Ndoshta për të mos arritur deri këtu te mungesa e seriozitetit, po mendoja se është ndoshta edhe një tendencë për të thënë dy fjalë për autorin, për përpjekjet e tij në fushën e letërsisë, por edhe zakonisht autorët i drejtojnë njerëzve që e din se lexojnë libra, dhe ata, edhe sikur mos ta kenë lexuar librin, pak të ndo artikulojnë diçka të mençur, sepse e tham që të lexuarit të përmirëson aptësitë e komunikimit. Jo, disa si unë do të thosha që nëse... Për ta zbutur disi, sepse të lëj një... Dikur që e ka lexuar librin dhe lexon një kritik, kuptohet, dhe kemi dhe një shembull në rastin e copy-paste-it, kupton, dhe me thënë, një sy i stërvitur dhe që e ka lexuar librin, e kupton nëse ai tjetri që po bën kritikën mbi librin, e ka lexuar apo jo. Janë disa momente, disa kleçka, disa ndalesa që bën, dhe me thënë, syri kritikut, gjatë zhvillimit të narracion ngritjes të skeletit, komplet rëfimit, që mendoj që kuptohet kur nuk ka, më thënë, çfarë sjell ai, si e sjell momentet, fiksimin e momenteve, ose se ti ke edhe një lloj, ti bësh edhe një lexim të shpejt, kalimtar, pa u futur, pa... Po, më thënë, janë gjëra që vijën në rekto, nuk është se... Edhe për atë, sa do ti esh në gjëndje, ti esh i stërvitur, ti esh elokuent, përdorësh mirë fjallën, apo... Prapë, them që lëvënd për të... Pa diskutim, dhe nëse nuk e ke lexuar... Promovimet duhet shërbejnë edhe për të nxitur ata që nuk e kanë lexuar librin... Në kuadrin e këtyre përurimeve, sepse ne si institucion organizojmë shumë të tilla dhe... unë edhe moderoja, moderatore e veprimtarive për librin. Shumë e këndshme, në fakt, mënyrën se si e organizoni. Pra ndaj po flisnim dhe me shumë zjarë përsa i përket se qështje së përurimeve dhe paraqitjes e njerëzve që nuk e lexojnë librin, por mendoj që janë, është një loj katalizatori, një loj nëzitje edhe për të informuar lexuesin me atë çfarë sillet për të promovuar, për të përuruar librin e ri. Promovimi. Një lloj informimi, një lloj afrie, dhe nuk është që do dalim atje ti të thuash të fjalë, unë të them të fjalë. Dhe ata që duhet të flasin janë pikërisht njerëzit që e kanë lexuar, kanë marrë një
le të themi një përshtypje të parë për librin dhe mund të orientojnë dhe të tjerë drejt leximit. Po, na është që jo çdo kush që ka lexuar mund të flasë, domethënë, se jo çdo lexues mund të bëj analiza kritike rreth librave, sepse ka plot njerëz që kanë formime ansore që i bien as tangent, nuk i bien letërsisë, se ngrihen. Kemi dëgjuar lloj-lloj kështu tokëfjalësh të tipit ku diun, karexhata poetike që janë ca absurde. Se fjalën e folur e merr era dhe mbeten recenzat. Recenza ka plot të shkruara. Kthehemi përsëri te e shkruara. Cilësia e fjalës së shkruar. E shkruara. Kështu që kjo, domethënë, si thua, mbakja e kritikës letrare domosdo lë një lloj boshi, edhe po mirë, po ky bosh është më keq kur mbushet nga amator apo nga njerëz që mund të jenë dashamirës, por u mungon përgatitja për të folur profesionalisht për një X libër. Kështu që në këtë kuptim, unë mendoj që filtri që nga shtëpitë botuese, se jo çdo libër që do të shkojë në shtëpi botuese duhet botuar patjetër. Dhe të marrë fund kjo praktika që paguajnë autorët për të paguar libër, për të botuar libër. Kjo është botuese në presionin e paras, normalisht, boton çdo libër. Ndërkohë që, domethënë, duan rigjalloruar qoftë katedrat e gjuhës edhe të letërsisë shqipe, që janë disa në shtetet tona, deri kemi, domethënë, apo edhe në Kosovë bëhet një punë më serioze për mendimin tim në raport me kritikën letrare. Dhe nga ana tjetër, ka shpi botuese të mëdha që kanë filluar të bënë një lloj filtri dhe të shpresojnë që të jetë ky një augur i mbar që të shtohen dhe të ketë një profesionalizëm gjithmonë më në rritje. Si nga jo çdo libër që vjen duhet botuar, edhe libri që do botohet të kalojnë patjetër në filtrin e redaktimit dhe të korrektimit. U morë dhe një nismë qeveritare që do vishin redaktor edhe në për institucionet, por deri tani s'kemi gjë akoma konkrete. Është e frikshme të shohësh dokumentet zyrtare të prokurorisë. Mos të flasim sepse kalojmë. Na duhet një emision tjetër, duhet të na ftosh përsëri, Val. Pa diskutim. Ndoshta për të folur për. Më ka qelluar që edhe në një hyrje ansore të presidencës ishte shënuar për ekspozitën e një X autori që jetonte jashtë dhe aty ishte shkruar me gabime. Teksti i ftesës për 550 vjetorin e Gjergjasërisë Skënderbeut kishte 12 gabime. Dal nga zyrat e kryeministrisë, domethënë. Ku po bëhet? Çka e këtij viti? Po, e freskët. Me qenë se jemi në vitin e Skënderbeut, e freskët fare. Dhe me që u kthyem prapë te Skënderbeu dhe literatura, librat kushtuar Skënderbeut kanë pasur një kërkueshmëri të lartë në këtë vit, sepse nuk diskutohet që nxënësit, studentët kanë pasur punët e tyre, janë aktivizuar nëpër shkolla, nëpër fakultete, kanë pasur tema mbi Skënderbeun. Kam përgatitur të mjaft video Po. Sigurisht dhe sektori i albanologjisë, nuk e di, në sektorin shqip kanë hyrë 2 ose 3 tituj, njëri nga Femi Kaloshi, ndërsa në albanologji kanë hyrë 3 tituj kushtuar Skënderbeut, më thënë që janë botime të këti viti. Dhe do t'i përmendja këtu është Skënderbeu, princi i Epirit nga Bernardino di Bindi, De Bindoni, më falë, dhe Gjesh Kastrioti në pullat shqiptare nga Hysen Dizdari, është një album shumë i këndshëm, filateli, dhe përmbledh pullat nga vitin 1913 dhe në 2017. Dhe njëkohësisht nga Aga Poloni kemi dramën Skënderbeu, manuskripti i Merlot. Këto janë tre tituj që kanë hyrë në albanologji. Interesante Aga Poloni, të letërsisë sotme. Goxha, më thonë, plus librave të tjerë që ne kemi me shumicë në bibliotekë, kushtuar kësaj figure, kushtuar Skënderbeut. A në ndimon librin në socializim? Apo në bënë më vetmitar? Akti i leximit është vetmitar vetvete, po në qoftë se ti socializohesh në mjedisin e atyre që e duan librin, sigurisht që ndan me të tjerë, domethënë edhe atë që ke lexuar. Pastaj nëse ke kategori të tjera për shkakun që janë larg librit, ndodh që shohin atë që lexon e shohin kështu çiksi më çudi. Që nuk janë në të njëjtën val mendimi me ty, nëse normalisht. Nëse vala ndryshon, domethënë ndoshta mund të jetë do të ndihesh i vetmuar, por përgjithsisht mjedisin e specialistëve të bibliotekës apo të gazetarëve me të cilët prej një pjesë mirë kohës, nuk ka pse ja ti shikoj, unë mentoni një mi goxha socievol, i goxha. Ka të bëjë edhe me natyrën, pastaj karakterin e njerëzit. Po diskutim, por
Mendohet se është një faktor shumë i rëndësishëm për socializimin e individëve, leximi. Ndoshta edhe për faktin se përmes ti njihesh me botë të reja, normalisht që perfeksionohet dhe ngritje në dhe botë kuptimi yt merr një lloj. Edhe në rast se nuk je në një val mendimi me ata që të rrethojnë, përshtatesh më lehtë, apo jo? Po. Por siç mund të ndodhë që edhe nuk përshtatesh dhe bëhesh më i ngurtë, ndodh edhe kjo. Patjetër, duke qenë varet se çfarë interesosh ka pala tjetër, domethënë njeriu që ke përballë apo grupi njerëzve që ke përballë. Normalisht ai që ka lezuar. Ju vetë jeni në këtë raport. Përshtateni më lehtë apo distancoheni nga po, unë do të thosha, do të përsërisja ato që thotë Antoni që është edhe çështje karakteri, çështje. Prandaj u pyeta për përqendrimin jo, mua më ndihmon përshtatem më lehtë edhe në komunikim edhe nga puna që kam bërë kontakti me lexuesin. Ka bërë që të menaxhoj situata atë. Ju ndodh që duke qenë lexues të mirë dhe të vazhdueshëm ndër vite në rrethin tuaj shoqëror të pikasni personazhe të ndryshme të librit. Oh, ky që ka një uriahip i vërtet për shembull. Jo, ndodh kjo? Edhe ti ngrosh një paralele midis këtij personazh. Po. Pra, po, të gjesh ti para të dikujt. Jep një në të Goldsworthi. Kthesh pak në Dostojevsk duke analizuar psikologjinë. Po. Ka këtë i shkruan një lexues, mos i kishë lexuar të plot të sagën prej tre vëllimesh, sagën e Forsythe. I shkruan që Befa sot më vjen përballë thot një person dhe u habita. Ai ishte, si më thon, X Forsythe, një nga ata. E pash në rrugë, tha zot, i thoshte, i shkruan dhe shkrimtari, dhe me thënë, ai që kishte hyrë brenda në botën e librit, sa që ka edhe kaq bukur e përshkruan të edhe piketon të golsore, kaq bukur e vizaton të, sa që lexues se ju du vërtet se ishe njëri që përkallon të edhe, po dhe shkrimtarët nga jeta i marin, dhe me thënë, po, se do fantazia bën punë e saj, po do së e si thotë, s'ka gjë më fantastike se vetë realitet. Por kërjo një botë të re, sepse din të punojnë me fjallën. Ose për shëmbull, aq më tepër, kur dhe letërsia është ekranizuar dhe ke një loj imajji dhe të personajit në veshje, në thua për shëmbull, sot që nge bërë si filan për shëmbull, ose si, ose në një artikull të Gladiola Busullës, poetes dhe kritikes. Që ka lirika shumë interesante. Po, shumë interesante, po edhe shkrime së fundmi të saj, kam lexuar goxha, fliste për sa i përket zgjedhjes së çantave sipas personalitetit. Dhe një ndër këto ishte thoshte ajo e mbante çantën si një Anë Karenine ose si çanta Ana Kareninës përpara se të dali tek treni, është një çantë e kuqe e kadifenjt. Më thënë, vetëm dikush që e ka lexuar mund të thotë, shikoj pas ka çantën si çanta Ana Kareninës dhe mua më ka bërë shumë përshtypje dhe kam përgëzuar Gladiolën për këtë lloj gjetje. Kjo mund të jetë një ndër rastet, po edhe të ndryshme nga mënyra se si qëndron, se si vishet, se si flet, impostacione të ndryshme, gjeste, gestikulacione që përdor. Ka pasur të pedagog të katedrës së letërsisë që e orientonin studentin drejt kapjes së detajeve të tilla. Çfustan kishte veshur Ana Karenina me qenë se po, atë nuk e kemi gjetur sepse është ngritur edhe në një rrjet social një pyetje e tillë. Të kujtohet dhe unë vazhdoj të them që ishe një fustan i zi, sepse si pas e kranizimit, po... Sepse që njërë, si quhej tjeni i dorës të Dickensi. Charles. Një anë ca gjëra do me thënë që jo të gjithë janë të, ose ledzojnë për momentin, por ndër vite, se ndodhë dhe me libra të ledzuar vite më parë, që ti ditë, dhe me thënë, arrin që të kujtosh ato gjërat thelbësore të subjektit, por ama janë ca gjërat vogla anësore që me kohën fillojnë dhe zbehen. Dhe në një marje të dytë të leximit, fillon dhe i kujton dal nga dal, po janë ca elementë vegjë që edhe shkasin, nuk është se, për shumë mund tjetë dhe një njeri që lexon shumë, por ca elemente të tjilë si për shumë çanta ose emri qenit ose i ka rëshkitur varet nga se ka lloje lloje leximi. Dhe David Copperfield i Dickensit që përmend ka një gam personazhesh dhe detajesh fantastike ku i gjen të gjithë. Është si një shoqëri më vete ku
i ndërton, i se ndërton gjitha rolet. Sidomos këta të kësaj periudhe i kanë pas karakteristika të realizmit kritik, domethënë. Mm-hmm. Krijim në një tamam një shoqëri gati paralel. Ose kur themi për në një hipokritje tip, ishe tip të tipa Tinzar ose që edhe mm-hmm. pak hipokrit tip Uria Hipi, domethënë. Në vërtat tipat, domethënë tipi hipokritit ose ku ti themin ose kopraci kanë ndërtuar personazhe që nuk vdesin kurrë. Dhe kopraci Louis Define, mm-hmm. personazhi mm-hmm. mjeveshur si ai ose rrit si ai. Po. Dhe të gjithë dallojm, domethënë disa tipare të personazheve tona të preferuar ose jo të preferuar po, në jetën e përditshme. Po, kthehemi tek ajo që të jep tek një benefit, një e mirë mm-hmm. që të jep leximin ndër të tjera, ngritjen dhe të personazhit në mendjen tënde, domethënë mënyrën se si e duke lexuar dhe e ngrë, domethënë, ngri. Në rast se do kthehemi sërish tek personi që ju keni ndërtuar ndër vite në raport me librin, cilët janë autorët e preferuar? Dhe nëse keni një personazh të preferuar? Autor janë shumë. Gjithmonë të vjen ndër mend 1 2 3 autor. Po. Të preferoj. Unë gjithmonë nuk jam te mbështetëset, dashamirëset e flakta të letërsisë ruse për shembull, por ama autori im i preferuar është Dostojevski. Dhe kështu që vjen konflikt me veten. Dostojevski, Faulkner. Ato nga Tolstoi. Ato poetët grek elitis. Esenini është i adhurueshëm për lirikat e veta. Sigur, latinoamerikanët po domethënë kanë lidhje. Gjithsesi si po flet në përgjithësi, nuk e ke vështirë me preferencave të po, sepse një përzgjedhje, nëse un për sa i përket e kam të vështirë në romanet, do të përmendja shumë edhe por për sa i përket poezisë, unë kam një poet. E kam një poet të zemrës dhe në çdo moment që të më pyese, unë do thosha po atë, Frederik Reshpi. Oh, është magjishëm. Ka dyshim. Ai është një poet në plot kuptimin, e ka gdhëndur vargun. Në vërtet. Është jam në një mendje tek ty me një lloj magjie që të befason. Në vërtet. Të ngrë ura të atilla në për cilat ti kalon për të shkuar në re, dhe pse janë në tokë. Është vërtet. Nëpërmjet Reshpjes i jam shumë dakord. Dhe duke pasur parasysh që figura femërore është nuk është se spikat shumë, dhe shumë e ndrojtur dhe shumë nazike tek ai mënyra se si ta sjell, ta servir. E ti është është e tillë. Por ama mjafton që të lexosh poezinë shumë fuqishme. Mike e vjetër dhe është mungesore. Edhe për nënën. Po, është mungesore. Është nëna, janë disa figura heroine, është etjera, por prapë... Për këtë ju pyeta, prapë për autorët që ju vinë së pari në mendje. A unë ka poetë shqiptar, veçoj Fatos Arapin edhe Martin Camaj. Nga të huajt, tash Elitis, Dostojevski, Faulknerin pëlqen shumë. Një trënafil për Emilin. Trënafil. Ma ke rekomanduar ti. Ndërsa është botuar edhe tani dritë në gusht, të më dhënë i përkëthim shumë mirë nga Granit Zela. Nësa po të më pyesë 20 vjetë, do thosha të zvaj Remarke, kupton? Po, normalisht, sepse ato kanë qënë shemë të ndryshojnë. Ne ndryshojnë dhe mënyrën e të ledzuarit dhe të mënyrën perceptimit. Mënyrën e të konceptuar, edhe të perceptimit. Të njëjtit autor në fazat ndryshme të jetës tonë. Po, unë vazhdoj të përsëris. Në fëmini, ndryshe në rini, ndryshe kur je në mosh më të pjekur. Që Zonja Bovary e kam ledzuar në disa etapat të jetësime. Dhe në të gjitha... Kur e ke shijuar më shumë? Në të vonshmet. Vërtet. Sepse isha bërë grua në plot kuptimin e fjalës, isha bërë nën dhe arrija të kuptoja shumë gjëra që ndoshta. Isha më në lartësinë e personazhit. Po, isha më në lartësinë e personazhit dhe ndoshta në kur isha më e re dhe nuk isha provuar të tilla eksperjenca, nuk arrija të ndodhesha në të njëjtën lartësi me të. Nëse do të kemi parasysh një intervistë të Murakamit, ai ka thënë që vetëm në librin e parë dhe të dytë, më duket, mos gaboj, ka rrëfyer në veten e tretë dhe gjithmonë rrëfen në veten e parë, sepse ndodhet në të njëjtën lartësi me personazhin. Dhe këtë e kam ndier me Zonjën Bovary. Ndërsa mua më ka ndodhur e kundër të Amazonjën Bovary. Për ne po them që është çështje perceptimi. Ose për shembull një libër
në një situatë të caktuar e lexoj me shumë dëshirë, ndërsa në një situatë tjetër do t'i shmangesha ose nuk kam atë, më thënë pavarësisht asaj që mua më pëlqen të lexoj, është një moment i papërshtatshëm për ta lexuar këtë libër. Nuk i përshtatet momentit që unë. Merret nga gjendja emocionale, nga kjo ka edhe një element tjetër që quhet këndi shmangjes në këtë teorinë e receptimit letrar, në kuptimin që tjetër lexim i bën në një moshë saktuar dhe pastaj po, një tjetër ose tjetër lexim i bën, po themi bashkosi i me që përmendëm Dickensin. Dhe jetë leximi bën lexuesi shekullit të 21-të. Kuadri historik. Do me thënë, prandaj në prandaj është edhe shpreha që çdo lexues jo vetëm ka leximin e tij, ka edhe një përfitim na zgjeron dijen në fushën e historisë, duke sigurisht përmes kuadrit historik që por librat historik kanë vërtetësi sepse nuk mund të luash me data të caktuara ose me vjushmërinë. Pa u ndalur te librat historik, vet letërsia të ofron mundësinë për dije në fushën e historisë, në të gjitha, jo vetëm në fushën e historisë, por në çdo këtë etj. Për shembull, sillim një shembull, nëse lexon historinë e Coco Chanelit, përballesh me dhe aty kupton që ishte një ndër të parat që hoqi bustin dhe korsen të gratë, i liroi nga kjo lloj dhe më thën solli një lloj veshjeje gjithsesi feminile, por më të lirshme, më të. Dhe unë këtë e kam lexuar në librin Kushtuar jetës e Coco Chanel. Kjo më solli në mend rastin e romanit Sara, është Princesha. Jo, kjo e Pezës. E Pezës. Aha. Ishte nga të rallat femrat të asaj periudhe në vitet 20-30 me një sjellje të lirshme që nuk mbante perçe, që pinte cigare, që mund të takohej lirshëm me meshkujt. Plus historira tjera që apostishte. Nëse duke t'je zhytur në botën e mbretërisë shqiptare dhe të gjithë këto... Mëshdashur për shkrimin e romanit. Jo, dhe është e vërtet, është një realitet që edhe unë jam përballu se po punoj për diçka mos të heqim kuriozitetin tani dhe kam bërë një shpëtim manual të gazetave periodikut që ka qenë në atë kohë, më thëmë, dhe që është në sektorin albanologjisë. Dhe shikoj edhe princeshat, motrat e mbretit Zog, mënyra se si shfaqeshin në publik, pjesëmarrja e tyre në prurimet e shkollave, gratë, mënyra se si ishin veshur, mënyra se si dhe të vjen të besosh që shpesh herë atë lloj elegance nuk e gjen edhe sot, që njerëzit janë kaq të hapur ndaj modës, ndaj nuk e di pse ku e kemi humbur ose është një kthim gra. Është elegancë një klase të caktuar, domethënë. Po sigurisht, po edhe gra që nuk i shihe, domethënë po shikosh albumet fotografike. Gjen një lloj bukurie. Fundi për ardhi mbretit Zog nuk ishte nuk është një klasë për... caktuar. Po, ai u vezgjot, nuk është se jo, ai ishte. Gjithatë, ndoshta klasa feudale ishin familje. Përkatësia në një klasë caktuar edhe më një herë të dikton disa norma sjellje të cilat je i detyruar që ti pastaj se sa i pranon është tjetër gjë. Ne jemi edhe keq informuar para 90-s për periudhën mbretërisë sepse etiketohej satrap regjime obskurantiste të tjerë me radhë. Dhe kur zbulojmë që e vërteta nuk ka qenë ashtu, edhe del diçka, domethënë na duket e habitshme, po një prirje, si thosh proprendimore, është tash nuk e morëm kush, u shmenduar t'ia jap. Se sa është arritur pasaj në ato 14 vite sa ka... Normalisht. Unë jam e bindur që ju do jeni i ftuar në një studio tjetër, Adrianet për të diskutuar mbi këtë personazh, por për të gjithë teleshikuesit që na ndjekin, na thuaj pse zgjodhe mbretin Zog si personazh kryesor të romanit tënd të fundit. Në fakt shkurtimisht për të ti... personazhi quhet Metjet Burgu, por ka qenë gjithë kjo jetë periud... Burgu, sepse vinte nga Burga Jeti, ka ca gjetje të jashtëzakonshme. Gjithë ato diskutimet nëpër libra, në shtyp, botime kujtimeve të bashkozëve ose bashkëpunëtorëve ose të kundërshtarëve, dhe nga që si thua u fol e u stërfol, domethënë, lindi kjo ideja të shkruarit të një romani që e kisha prej kohësh në mend, në fakt. Edhe sipas edhe disa kritikëve në një dy tryeza kritike që u bën, ata ishin të mendimit që
është ndër të parët, si thua, romane që e vë në qendër të pas 90-s, që e vë në qendër këtë personazh historik. Se duket ne na duhet shumë më tepër punë edhe për të ndriçuar, qoftë në rrafsh, po themi shkencor, qoftë në rrafshin e fiksionit dhe trillimit artistik, personazhet e historisë sonë, me të mirat, të këqijat, me anët e errta dhe me anët e ndriçuara. Po gjithsesi duke i marr në letërsi, duke i marr si njerëz dhe duke u përpjekur për të vënë vulën që ishte i mirë apo ishte i keq. Do t'ua sugjeroje teleshikuesve librin tënd për këtë verë? Apo është më tepër nuk një sezon i tjetër? Nuk besoj se është kaq i ngarkuar sa duhet pritur patjetër freskia e vjeshtës për t'u lexuar. Nuk është voluminoz dhe kjo është një që shumë e mirë ecën shpejt. Ecën si libër goxha shpejt dhe për ata. Ecën për shërin. Dhe për lexuesin e stërvitur disi, që është në dijeni të shumë fakteve historike, sepse Antoni luan me shumë të tilla, mos fillojmë tani të bëjmë një kritikë. Nuk po i bëjmë reklam në fakt. Por do të ishte një kënaqësi leximi i librit, do të ishte me të vërtetë një kënaqësi dhe këtë e them nga përvoja ime, nga ajo që ndjeva kur e lexova. Në fakt kemi ardhur drejt fundit dhe unë do doja që ju të vinit me sugjerimet tuaja për librin këtë verë, sepse gushti është në prag, shumica e njerëzve përfshirë dhe teleshikuesit tanë i drejtohen plazheve, malit, apo kujdo ambienti, destinacionit tjetër pushimesh, dhe besoj nuk duhet mungoj një libër në çantën e tyre këto pushime. Cili do të ishte? Tjetër, kjo është një sugjerim, një libër sa i lehtë aq edhe i vështirë në vetvete. Pse do të thuash? Ne jemi përfaqësues, jemi specialistë të bibliotekës e huazojmë, shërbejmë librin, nuk e shesim atë. Dhe nuk kemi për qëllim që të bëjmë promovimin e librave më të shitur të shtëpive tona botuese. Kështu që nisemi nga normalisht nga ajo çfarë vetë kemi lexuar. Do prandaj u kam ftuar ju. Ose do të këshillonim dhe duke pasur parasysh se çfarë deri tani është tërhequr dhe më shumë ku vjet re. Për shembull tek letërsia amerikane kemi Gruan e Këpucarit, që është një ndër 10 librat më të mirë të cilësuar. Pasaj? Po. Ka një histori dashurie, sepse janë dhe më të preferuara nga teleshikuesit gjatë verës. Po, dhe sjellë një lloj bashkëtese të së vjetrës me të sotmen. Dhe na pëlqen kryesisht fundet e lumtura në këto histori të dashurisë. Nuk më lat më parë kur flisja për Elif Shafakun, që është një shkrimtar që ja vlen dhe ka një lloj përshkrimi, të cilën në çfarëdo lloj libri ta vendosësh dhe ti fshin kopertinën, u ngjuan e Shafakut e njëjtë, aq më ka lënë mbresa, është Tre Bijat e Evës, është historia e një shtëpiake. Dhe zhbotimi i fundit. Po, e një gruaje turke e cila në të përditshmen e saj sulmohet nga dikush dhe në çantë ndër të tjera gjatë grabitjes i bie një fotografi ku janë tre bijat e saj dhe rikthehet me retrospektivë në një dashuri të humbur që normalisht sjell diçka të këndshme. Por nuk do të lija pa rekomanduar për sa i përket Elena Ferrantes dhe sagës së saj napoletane, ku flitet për jetën e autores dhe mikeshën e saj Lili. Njëkohësisht edhe ka shumë tituj letërsia franceze, unë vazhdoj të them tek suite franceze, nuk e di se keni lexuar, po mos e lini pa lexuar, mos e humbisni, është edhe një letërsi e ekranizuar nga Nemirovski. Njëkohësisht dhe romani tjetër i saj, David Golder, dhe të kujton është cilësuar nga kritikat, si të kujton veprat e Balzakut, Gjagorjoj dhe Kushërira Bet për shumësin e personajëve arsenalin të cilin të cilë kjo liber. Pasa janë të pafund, pëse si folëm dhe mësi për varet edhe nga gustot, nga shijet e se cilit. Qëfar do të lezon të dikush, nuk do të lezon të dikush tjetër. Endon, do të ishtoj diçka kësaj liste? Është, unë do t'i shtoj vetëm John Grishamin, sepse ai është mes letërsisë së thellë edhe letërsisë i fundit, të rrëfimi që kemi marrë në bibliotekë. Dhe më thënë është diçka që mund t'a lexosh edhe, dhe më thënë, edhe në verë dhe në vapë, në kuptimin që ka një lojtë mesme, dhe më thënë, mes asaj që themi ne, po themi letërsia që ndrush me thellë, këtë dionë sa më përdorin terma, po edhe diçka që esën, sepse ka aksion, ka rrëfim. Ndërsa, në qofë se lexojnë edhe poezi, dhe më thënë, po duhet të vinë që freskia e shtatorit që të
që të përqendrohen, sepse ka dhe, dhe poet, poet shumë të mirë, dhe më dhe në të sotme. Më përmënda e Litis, apo ku dion, Paul Valéry, po mund të kemi edhe në poetët shqiptarë që cili përmënë në disa, ose nga të bashkohorë të Shanaku, Arapi, Leka, shumë Arapi. Në gjitha të, se cili për dhe gjuze mund të bëj zjedhën e vetë. Ka dhe diçka që librat më të bukur lexohen jo nga sugjerimet, por nga përvoja personale të gjithë secilit në kërkime sipër. Do të thonë çdo lexues kur vjen edhe vet, do të thonë në bibliotekë me atë intuitën ose atë leximin e pak të shkurtër që bën për zgjedhjen. Pa diskutim, por sugjerimet gjithmonë janë të mirëpritura, sidomos po po ka ndodhur dhe dhe tituj të rinj. Val, ndodh edhe ajo që ti ke sugjeruar për shkakun Kunderën, mos bie. Unë sapo shkruajta Tre Biat e Evës po, dhe mora si një sugjerim personal për këtë. Ke sugjeruar Kunderën, mos dijen e Kunderës dhe të ka ardhur lexuesja pas një dite sa çamje. Ti, e kupton që për mua, do me thënë, këndvështrimi ti është i... Më ka ndohër me 100 vjetë vetëmi të markesit, e kam sugjeruar... Ndhe po them që është qështje... Pa diskutim. Nuk e ka thithur do të barët edhe nga jo është, bile. Në sa di unë bile por i përkthehet, në mos ka dalë nga originali, kësa dhe jam dirë shumë keqë, sepse për mua është një nga librat më të mirë të bazament, ti. Ose bazament, të insultohesh. Se u tinset, jo vetëm i Markezit, po të më thënë në gjithë letërsisë botërore. Shënë kërë e veprat, me gjithë atë. Edhe... është që është e momenti të leximit, botë kuptimi individit, dëshira më jam gjithsesi e mendimit që gustot, shia në të lexuar ka nevojë për edukim dhe edukohet. Pa diskutim. Dhe unë prandaj uftova për të pun, diskutuar jo, dhe për të motivuar këdo që ka një sfidë me veten, por edhe me familjarët, por më së shumti me brezin e ri, me fëmijët, se si ti orientojmë drejt librit. Është sfidë për se cilin nga ne, për çdo print në fakt. Dhe kur dëgjojmë nga njerëz që janë në kontakt vazhdueshëm me librin dhe me titujt e rinj, sugjerime dhe diskutime, debate mbi përfitimet nga libri, padyshim secili nga ne reflekton edhe bëhet më shumë i përgjegjshëm për rëndësinë e librit edhe sot në botën e internetit, epokën digjitale, siç e thatë ju. Dhe unë uroj që kjo verë të jetë një stin që të mos të harrojmë librin, t'ja edukojmë kulturën e librit, kulturën e të lexuarit edhe fëmijëve tanë, për të pasur një brez të ri me më shumë mundësi. Në këtë botë ka shumë rivalizuese, le të themi, merdi fjala kompetitive, por sepse jemi të prirur të diktohemi edhe nga... Por t'i bëj një kornizë mendimi tim, do të thosha që një nga gjendjet në cilat për cilat njeriu i trëmbet është situata, është vetmia. Dhe secili prej nesh e ndjen këtë në një moment të caktuar. Do thosha që nëse keni pranë një libër, asnjëherë nuk do të ndiheni vetëm. Mos harroni të merrni edhe një libër në çantën e pushimit. Okej. Me këto dy këshilla e mbyllim dhe për sonte, bashkë takohemi javën e ardhshme. Natën e mirë.